Marrëdhënia ime me ty është këtu brenda. Patjetër. Dhe nuk ka kaluar në këto lloj gjërash. Absolutisht kurrë. Kjo marrëdhënie është që kalon në ato lloj gjërash. Dhe po t'i them, i kam ndarë bisedat e lojës, i kam ndarë bisedat e zemrës. Kaq. Mendoj që e more mesazhin. E mora, por dua ta, në qoftë se të vjen një moment tjetër, qartësoje sepse e kam shumë Për sa mua di kush më intereson tjetri që e qartë, vetëm Krusita. Shumë mirë. Shumë mirë. Është vetëm ti. Dhe e ke rujt privacinë ashtu si duhet. Ke nejt vetë me te dhe shtet mirupafshim. Ato që kanë punë të ty, Unë këtë gjë s'e kam fol me asnjë këtu brenda. Ore, për Jo, s'kam për mua ta fol me asnjë. Shumë mirë. Nuk është lojë. Kaq. Shumë mirë, mua më bëhet qejfi, jam gjithmonë pro dashurisë edhe gjërave të bukura. Unë jam lindur edhe rritur në Itali kur atje njerëzit janë super të dashur, edhe dashuria mbizotëron. Kjo mund Kupton, të edhe jetë unë nuk e kam dhe një problem, edhe minus unë për prandaj mua, që përqafoj unë Tanin, do përqafoj mundem dot të tjetrin. shfaq ndjenjën time këtu brenda. Patjetër. Kupton?